Hayden Braha nga fshati Canaj i Kukësit së bashku me familjen e tij për vite me radh jetoi në kushte të rënda jetese, por tashme kjo familje gëzon shtëpi të re, falëndimës së shoqatës Phoenix nga Ferizaj. Shtëpinë ka rregulluar në rregull, u falënderoj këte me shokun Safet, me si punëtor të Kosovës, qeni, Allahu i ndihmoft, e u dhash begati Zoti çdo gjë. Mai e te kene pa kurse ne keqe, shpia ne ka pa pojk për para, nuk e kene pa në regat shpia. Po gjithasht për i Zoti ju u falet dhe shumë, hem si parti, hem si shok të Kosovës, hem si punëtor. Me shtëpi të re u bë edhe familia pesantarshe e Hasime Qunit. Falenderim shumë firmën Phoenix. Edhe kryetorin e firmës Phoenix, Milajm Krasniqi, që ne mundësoj këtë mirësi shumë të madhe. E gjithë punëtorë që kanë punu këtu. Vallaj, që më thonë, lumëturi shumë e madhe. Urem se edhe tjetë kënë këtë mundësin tonë, që jemi kësu. Vallaj, kushte ekstrem. Që në ka arro, shi në ka arro në tropë, me presë marësat, lumë, si ne. Jena shumë të kësu. Edhe Basrie Sulmataj, një nën vetushqyese nga fshati Mamës i Kukësit, ka fjalet më të mira për donatorët që i andërtuan shtëpin. Natë lëmë të s'ka ku më shku, falenderojmë shoqatën Phoenix, Eliabin, kush ka mundësu këtu në me dhuru këtë shpi, Zoti i gëzoft, Zoti i dhash të marën, ishë për bleft, Allah i madhë. Por jo vetëm këto familje u bën me shtëpi të re. Shoqata Phoenix nga Ferizaj së bashku me donator të tjerë ndërtuan gjithsej 6 shtëpi në Kukës. Puna shoqatës Phoenix ka bën një punë të madhe 6 familje të gëzoj, su kështë i potë edhe vetë farë familje janë, shfarë gjendë janë, ndoshta o kondeshtë edhe ma tepe të punim në Kukës, Kukës i ka bën një punë të madhe edhe gjatë luftës, të gjithë shqiptarë të Kosovës kanë depërtu në për Kukës dhe kanë shku në për pjesë të tjera. Une po thëmë se këna bën një punë, po ndoshta Kukës i ka bën ma shumë se ne, si këna o kondeshtë në shtarë edhe ma tepe, po qash mujtëm, qash banum. Për ndërtimin e këtyre 6 shtëpive, shoqata Phoenix kishte mbështetjen edhe të bashkisë së Kukësit. Janë 6 shtëpia të përfunduar dhe sot dorëzojmë çelësat për këto familje që në fakt ka qenë kërkesë e kahershme për banesë dhe u bë mundur bashkëpunimi i ngushtë mes bashkisë dhe shoqatës Phoenix për të realizuar një kohë në fakt reale edhe shumë të shpejt, duke pas parasysh se kemi qenë një situatë pandemie, ka qenë një periudhë shpëtie 3-4 muaj, por gjithsesi Gjerasin të falenderoj shumë gjallumi për organizimin, për një njëri shumë korrekt për ishtë vërtetës, që i ka ndjek vetë gjitha shpijat. Në dorëzimin e çelësave të 6 familjeve skamnore, ishte edhe ambasadori i Kosovës në Shqipëri, Nait Hasani. E kanë din nevojën shoqata dhe Milajmi me shoqatën e vetë në vazhdimësi që i ndërtojnë shtëpia, me 270 shtëpia i kanë ndërtu dhe më tash, familjeve në nevoj, qëllet nuk kanë estrehim. Kjo e soqme që i kanë ndërtu këtur 6 shtëpi, kjo të regonë solidaritetin e ti, të regonë vujtet e ti për vendin më heret, të regonë burgjet e tina që i ka vujt për vendin, të regonë luftën e tina dhe dashurin ndaj kombit dhe ndaj vendit dhe ndaj njerëzve. Kështu që është një kontribut i jashtëzakonshëm, unë falenderoj edhe kryetarin, edhe Milajmin, me shoqatën, gjithë ata që kanë ndihmuar që këtyre familjeve të dalim ndihmë, ta kenë një kulm i krye. Kryetari i shoqatës Phoenix nga Ferizaj, Milajm Jashari, shprehet falendërues për të gjithë ata që kontribuan për ndërtimin e këtyre shtëpive. Ne si shoqat nuk do të nalmi, por kemi knasin kur kemi donacione, shemën nga Ferizaj që i kanë bon këtë punë shumë të modhe, kemi Eliabin, kemi Lalen, kemi Maksitin, kemi edhe shukën ka Zvistra, Arbenin me Nasirin edhe shukët e tina, të cilët kam investue me 15.000 euro. Unë i falenderoj shumë. Shoqata humanitare Phoenix nga Ferizaj që nga themelimi e deri më tani kanë ndërtuar mbi 270 shtëpi për familjet në nevojë.